Të premten, 10 maj, çelë zyrtari sezoni turistik në qytetin e Vlorës. Nën kryetari bashkisë Vlorë, Klevis Kaso, konfirmon se për çeljen e sezonit janë krijuar një sër aktivitetesh të cilat janë parashikuar të zhvillohen në bregdetin e Vlorës. Si pas Kasos, shumë vlëshmëria aktiviteteve fillon me festivalin sportiv në shumë disiplinat ndryshme edhe në kuadrë të shpallis e Vlorës si qyteti Europian i sportit, teksa kulmon me një koncert festiv në orën 19:30 në zonën e ujtë ftohtë, bregdetit të Lungomares për gjatë mbrëmjes. Në kuadrë të qytetit Europian të sportit që Vlora ka titullin tashmë, një miksim i një festivali sportiv me një festivali kulturor dhe artistik. Ka dhe 10 sportet e tjera që do performojnë për gjatë gjithë sa jave. Sot vinë sportet universitare nga të gjithë Ballkani. Do të ketë prerë të parë në qytetin tonë triatlon Vlora, që është një sport shumë i bukur dhe të re që stanin të gjithë botën, po do jetë i certifikuar nga Federata Ndërkombëtare e Triatlonit. Dhe nesër përkon me kulmin e çeljes së sezonit turistik. Në këtë hapësirë ku ne jemi tani, do të vinë 4 këngëtarë të mirënjohur: Orkestra, Bruno Pologati, Elgi Doda dhe Xhensila Myrtezaj. Nesër në orën 8 fillon çelja e sezonit turistik, do të ketë panajire me artizanët e qytetit. Kaso në fund ka dhe një thirrje për të gjithë qytetarët për të marrë pjesë masivisht në të tilla aktivitete që organizohen me shumë vlëshmërinë e tyre dhe përfshirjen e të gjitha grupmoshave. Duke e quajtur Vlorën si qytetin më të bukur në botë, Kaso ka dhe një mesazh për ata që janë ende skeptik përse duhet ta zgjedhin Vlorën këtë sezon veror. Të jenë në Vlorë nga gjithë Shqipëria, po edhe të gjithë vlonjatët, u bë thirrje të gjithë vlonjatëve që nesër të jenë këtu në këtë rrë të ujit të ftohtë ose të rapit që i thon vlonjatët, për të ndjekur një koncert shumë të bukur që ndodh një herë në vit në qytetin tonë. Festivali sportiv ka nisur në Vlorë në datën 7 maj me një sër aktivitetesh, teksa vazhdon për disa ditë, duke përfunduar në datën 11 maj, një ditë më pas çeljes së sezonit veror. Të premten, në Vlorë çelë sezoni turistik me koncertin festiv i cili nis në Lungomare në bregdetin e ujit të ftohtë duke filluar nga ora 19:30. Aktivitetet janë organizuar nën kujdesin e bashkisë së Vlorës.